Nëse të gjithë mendojnë për pushimet në këtë periudhë, maturantët janë me laps dhe letër për llogaritjet e studimeve të larta. Tashmë kanë rezultatet e 4 provimeve të maturës, koeficientet e shkollave të larta dhe presin plotësimin e formularit për përzgjedhjen e degëve. Të hënën e 15 korrikut hapet portali U Albania për nisjen e procedurave për kandidatët, ndërsa pas 2 javësh, më 30 korrik nis përzgjedhja e degëve sipas preferencave të maturantëve. Datën 15 korrik hapet portali dhe maturantët do kenë të mundur të aksesojnë portalin. Bëjnë shkarkimin e mandat pagesës. Duhet të kenë kujdes që mandat pagesa duhet ruajtur sepse aty ka dhe një kod unik që është kodi i aplikimit. Nëse se aplikimi të maturantë do fillojë datën 30 korrik, portali do të jetë hapur 6 ditë, 24 orë i hapur deri në datën 4 gusht dhe maturantët vazhdojnë procesin e zakonshëm me 10 aplikime, 10 preferencat, të cilat ato hidhen mbas rezultatit që ka pasur. Që do thotë për maturantët që kanë mesatare mbi 6.5, ata mund të aplikojnë për programe bachelor, ndërsa ata në 6.5 në aplikojnë për programe dyveçare. Kreu i rjetit akademik shqiptar, Arjan Gjelej, tregon se si do të procedohet nga universitetet që aplikojnë konkurse, si në rastin e mjekësisë përgjithshme, arkitekturës, sporteve apo arteve, deri në shpallin e listës e fituesve. Datën 5-6 gusht, universitetet të cilat kanë konkurs, kanë drejt të shkarkojnë dhënat e tyre dhe të bëjnë publike listat e aplikantëve dhe datat e konkursit. Fillon procesi konkurseve nga data 6 deri në datën 23 gusht pranë universiteteve përkatëse dhe fakulteteve të tjera. Dhe pastaj, themi me përfundime e pushime verore, rreth datës 20, universitetet fillojnë shkarkojnë dhënat dhe fillojnë bëjnë kalkulimet e tyre. Listat do të jenë publike në portalin e Albania në datën 27 gusht, bëhet publikimi i listës, çdo maturant hyn tek ëndi maturantit dhe shikon renditjen e tij për të 10 preferencat të cilat ai ka aplikuar. Referuar kalendarit të publikuar nga Ministria e Arsimit, më 30 gusht deri më 14 shtator do të kryhet regjistrimi i kandidatëve fitues në institucionet e arsimit të lartë, publik dhe privat. Pas këtij procesi do të ketë 2 ditë kohë për çregjistrimin e kandidatëve, të cilëve mund të jetë krijuar një mundësi më mirë shkollimi gjatë lëvizjes së listës së fituesve. Për kuotat e mbetura bosh, kryhet një tjetër fazë përzgjedhje dhe regjistrimi, e cila do të zgjasë 3 ditë. Referuar provimeve të lëndës me zgjedhje, tregues për orientimin e maturantëve në universitete, edhe këtë vit degët më të lakmuara nga të rinjt janë mjekësia, teknologjia e informacionit, arkitektura dhe inxhinierit.